Bashkia Vlorë ka pasur një performancë në rritje sa i takon të ardhurave të mbledhura për gjatë vitit që lan pas, kjo ndikuar edhe nga fakti se është një njësi bregdetare. Të dhënat e detajuara të raportit mbi pushtetin lokal sipas taksave dhe tarifave që mbledh bashkia tregojnë se peshën kryesore zë tarifa e pastrimit me afro 318 milion lekë të mbledhura, apo 3 milion euro, thuajse në 2 fishim në raport me një vit më parë. Taksa e ndikimit në infrastrukturë është e dyta për nga pesha që zënë të ardhura totale të bashkisë, në rreth 2 milion euro në 2024, dhe pse ka pësuar rënjë të konsiderueshme nga viti 2023 ku janë mbledhur rreth 2.8 milion euro. Taksat e tjera vendore kanë krijuar afro 2.8 milion euro të ardhura për gjatë vitit 2024, duke u dyfishuar në raport me 2023-shin. Nga taksa e ndërtesës janë mbledhur 1.9 milion euro me trend në rritje në krahasim me një vit më parë. Të ardhurat e tjera jo tatimore zën afro 1.4 milion euro, tarifa për zënien e hapësirës publike 927.000 euro dhe të ardhurat nga toka bujqësore vetëm 147.000 euro. E thëndryshe, vetëm nga burimet e veta Bashkia Vlorë ka mbledhur afro 1.2 miliard lekë apo 12 milion euro. Sa i takon shpenzimeve sipas natyrës ekonomike, pjesa më e madhe e buxhetit të Bashkisë Vlorë shkon për shpenzime personeli me afro 1.3 miliard lekë apo rreth 13 milion euro, të cilat kanë ardhur në rritje në raport me 2023-shin. Ndërsa 723 milion lekë apo 7.3 milion euro shkojnë për shpenzime operative, që gjithashtu janë në rritje. Për shpenzime kapitale gjatë vitit që lan pas kanë shkuar 340 milion lekë apo 3.4 milion euro, nga 1.9 milion euro në 2023-shin. Shpenzime totale të bashkisë shkojnë në 2.4 miliard lekë apo rreth 2 fishi të ardhurave. Referuar censit 2023, Bashkia Vlorë ka një popullsi prej 79.513 banor dhe është një ndër më të mëdhat e vendit me potencial të lartë në zhvillimin e turizmit dhe përqendrim të lartë të bizneseve në sektorin e shërbimeve si bar, restorante dhe hoteleri. Vlora renditet e treta në rang bashkie pas Kamzës dhe Durrësit, përjashtuar Tiranën, për nga pesha e të ardhurave sipas bashkive ndaj totalit të ardhurave vendore 2024 me rreth 7% dhe në vendin e 4 sa i takon peshës së shpenzimeve. Të ardhurat për banor në Vlorë llogariten në 103 euro, ndërsa sa i takon shpenzimeve për banor, niveli regjistrohet në 198 euro, shifër kjo që rendit ndër bashkitë me shpenzime të ulta për frym, ndërsa sa i takon shpenzimeve për investime, ato llogariten në 28 euro për banor, nivel ky shumë i ulët në raport me bashkitë të tjera.